Dhuruar mirë se po takojmë në edicionin e lajmeve të orës 13. Ditë më parë, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi se në mesin e disa vendeve që sipas tij e kanë tërhequr pavarësinë e Kosovës është edhe Somalia. Por krejt diçka tjetër u dëshmua sot kur u takua ambasadori i Somalis me atë të Kosovës në Turqi, Jama Mohamed dhe Akron Vrenezi. Mohamed tha se ka pasur një takim fryndëdhënës me Vrenezin, i nderuar që prit ambasadorin Akron Vrenezi, ambasadori i Kosovës në Turqi. Ne patëm një diskutim produktiv për forcimin e raporteve tona bilaterale, shkëmbyem informacione dhe pikpamje rreth çështjeve aktuale në rajon, tha Somalezi. Departamenti Amerikan i shtetit i ka reaguar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në lidhje me reagimet e tij drejt ligjëruesit të Universitetit Johns Hopkins, njëherësh ish kreu të OSBE-s apo organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë, Eduard Joseph. Joseph në një intervist më herët tek sa fliste për barikadat në veri tha se Vučić po manipulon të shtetet e bashkuara dhe bashkimin Evropian. E për këto deklarata, Vučić e quajti Josephin bastard e njeri që merr shumë para nga lobi shqiptar. Për këto deklarime, Departamenti i Shtetit Amerikan tha se taktikat e shpifjeve ndaj qytetarve privat, si ato ndaj Eduard Joseph, nuk kanë vend në shoqërinë demokratike. Ne vlerësojmë ata që ndërtojnë një shoqëri patësore në Ballkanin Perëndimor. Fjalë të rënda drejtuar Aleksandar Vučić erdhën edhe nga Bashkimi Evropian, konkretisht eurodeputeti nga Bullgaria Angel Gjambaski theksoj se veprimet shoviniste të Aleksandar Vučićit i ngjajnë atyre të presidentit të Rusisë Vladimir Putin. Bullgari tha se Kosova është shteti pavarur dhe se Serbia duhet ta kuptoj këtë gjë. Gjambaski shtoi se nuk duhet lejuar për shkallëzimin e situatës dhe hapja e një fronti në Ballkanin Perëndimor. Sa jemi tek Parlamenti Evropian, Komisioni për Lirit Civile, Drejtsin dhe Qështjet e Brendshme e ka në rendit e votimin për liberalizim të vizave për Kosovarët. Eurodeputeti holandez Thius Rjutën ka bërë thirrje që të votohet këtë ente për Kosovën. Pas marveshje së shumë pritur me shtetet antare të BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën, dhjetorin e kaluar, ne do të vazhdojmë me këtë ritëm në Parlamentin Evropian. Votoni në komision këtë ente, ka shkruar Rjutën në Twitter. E ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në NATO, Julian Smith, ka zhvilluar një takim me emisarin Amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Këtë e ka bërë të ditur Smith përmes një njoftimi në Twitter, ku tutje shkruan se me Escobarin kanë diskutuar për situatën në veri të Kosovës. SBA-ja mbështet plotësisht dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja, ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, dhe është e përkushtuar për paqen, stabilitetin dhe prosperitetin në rajon, ka shkruar Smith. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka deklaruar se Turqia ka vazhduar përpjekjet për zbutjen e tensioneve në mes marrëdhënieve ndërmjet Kosovës e Serbisë pas një takimi të kabinetit qeveritar në Ankara. Erdogan gjithashtu tha se Turqia po vazhdon përpjekjet për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve politike në Bosnjë-Hercegovinë. Kujtojmë se ishte Erdogan ai që ka rekomanduar përfshirje direkte në asistent për dialogun Kosovë-Serbi, por që nga Kosova është thënë se ndërmjetësues është Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga jashtë vendi, brenda vitit 2022 erdhën në Kosovë 2.274.000 apo mbi 220.000 qytetarë, më shumë se sa në vitin 2022. Por sa para sollën këta në Kosovë do ta kuptojmë tani nga deklarimi i zëvendës ministres së punëve të jashtme Liza Shala. Në nëntor të vitit 2022, kemi pas dikun rreth 1.1 miliard. Si shumë i statistikat e hyrjes në Republikën e Kosovës për vitin 2021, kemi pas dikun 780.000 persona cëllë të kanë hyrë në Kosovë në muajnë dhëtor. Nëse shohim statistikat e këti viti për hyrjet në Kosovë, po flasim dikun për 650.000 qytetarë cëllë të kanë hyrë në Kosovë. Viti 2022 ka pas ma shumë hyrje se sa, do me thonë, viti 2021. Nëse shohim në 2021 kemi pas rreth 2.050.000 qytetarë, dhe sa shohim në vitin 2022 po flasim për 2.2 milion.
e shumë mërgjimtarve u skadoj pasaporta, dokumenti i tyre, andaj përshka këtë mungesës materialit e pikresh, për këtë që është e Ministria e Punve të Brendshme, ka thënë se në fund të muajit janar, pritet të fillojnë furnizime me material për prodhimin e pasaportave, lejeve, të vozitjeve, si dhe letër njoftimeve. Në përgjigje thuhet se me këtë rast, Ministria e Punve të Brendshme shpreh keqardhje për situatën e krijuar dhe kërkon mirëkuptim nga të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës deri në zgjidhjen e kësaj çështje. Ministria së fundmi ka lidhur një kontratë me vlerë prej 4 milion eurove me një kompani gjermane për furnizim me material të tillë. Për çështjen e pasaportave ka reaguar gjatë ditës së sot me edhe shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri. Ai tha se e vërteta është që Ministria e Punëve të Brendshme me vonesë ka filluar procedurat e prokurimit në vitin 2022 dhe vetëm në qershor ka hapur ofertat. Sipas tij, sikur mos të ishin ndërhyrjet politike të qeverisë, sot qytetarët nuk do të kishin probleme të furnizoheshin me dokumente. Tahiri ka thënë se ka edhe ndërhyrje në zgjedhjen e drejtorit të policisë, institucion kjo që kam betur tash e 5 muaj pa shef. Tahiri përveç tjera shta se kryeministri Kurti fajson të tjerët për dështimit e ti, dërsa meritat e institucioneve të pavarura i atribuan vetës. Edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës shprehen shqetësim për rastin e pasaportave. Visar Azemi nga ky subjekt në një konferencë për media gjatë ditës së sotme tha se po bëhen 5 muaj që qytetarët s'kan mundësi të nxjerrin pasaporta të reja dhe as të aplikojnë për to. Liria e udhëtimit është një e drejtë bazike, s'është luks. Në kohën kur ne të gjithë jemi mobilizuar në vend, por edhe mekanizmat ndërkombëtar të BE-s për të na ofruar liberalizimin e vizave, shteti s'ka aftësi t'i pajisë qytetarët me pasaporta, është shprehur Azemi. Sipas tij, mungesa e aftësisë për planifikim të duhur ka bërë që këto materiale të mungojnë për muaj të tërë. Kryeministri i vendit Albin Kurti nuk u mor me këtë çështje gjatë ditës së sotme, por ai në takimin e sotëm me kryetarët e komunave u ka kërkuar atyre që të rrisin shërbimet ndaj qytetarëve. Për nivelin komunal ka një rritje të buxhetit prej 100 milion eurove, krahasuar me vitin paraprak. Kjo duhet të reflektoj edhe në rritjen e cilësisë së shërbimeve komunale karshi qytetarëve tonë, mirëqenjes së tyre, edukimit, shëndetësisë, sportit, rinisë e kulturës dhe zhvillimit socioekonomik. Gjithashtu duhet të fokusuar që shpenzimi i këtij buxheti të jetë i hapur, transparent dhe llogaridhënës ndaj qytetarëve. Për vitin 2023 i kemi shtuar 240 pozita të reja për inspektoriatet, pra që të kemi më shumë inspektorë që të mbrohen të drejtët e punëtorëve. E një komun pritet të realizojë një projekt të përmendur ka herë. Bëhet fjalë për teleferikun që çon drejt kalasë së Prizrenit. Kryetari Shaqir Totaj ka njoftuar se gjatë ditës së sotme së bashku me ministrin e mjedisit dhe infrastrukturës Tibor Naliu dhe përfaqësuesin e agjencisë Vistrane Swiss Contact Fisni Kreçica kanë nënshkruar marrëveshje trepalshe për ndërtimin e teleferikut për kalan e Prizrenit. Për Totaj, kjo ide parashet një fillim të mbar të vitit. E në Gjakov pritet që të zgjerohet mësimdhënia për personat e moshuar të cilët në Vegjli e kanë braktisur mësimin. Deri tani janë disa të interesuar. Si fëmijë braktisi shkollën në klasën e tretë, e si 20 vjeçar do të dalë në të katërtën. Bajram Quni po sinon të kthehet bankave shkollore me mësim intensiv, me që braktisje së mësimit i apo sherin krejt jetën. Komu lëmtu shumë për me hinbun, po pa shkollë edhe pa dokument që na kanë kërku, nuk pranojnë. Madje nuk do të jeti vetëm.
Edhe bakshortja e më është interesun. Kjo do të bëhet e mundur nëse finalizohet nisma e Komitetit për Komunitetin në Gjakov, ku kanë filluar të mbledhin të dhëna për pjesëtarët e pakicave që të fillojnë me mësim jo formal. Ata të cilë nuk kanë pas mundësi të përfundojnë shkollën fillore, do të kenë mundësi të përfundojnë me këtë mësim jo formal. Ne vetëm jemi të ngritë si iniciativë. Interesimi ka nisur në thirrjen që është e hapur deri të premten. Prafërsisht i kemi diku 10 persona të cilët na kanë kontaktuar njerëz. E të rinjë që edhe vetë e lanë shkollën, thonë se njësoj po veprojnë ende plot fëmijë në lagjet e tyre. Ja, gjysa shkojnë, gjysa nuk shkojnë, se gjysa nuk shkojnë puna se shkak se kanë kushtet. Pas krijimit të databazës me emrat e të lajmëruarve, e njëjta do të dorëzohet në drejtorinë e arsimit për të mundësuar zhvillimin e mësimit. Në DKA, gjatë sehanës nuk u deklaruan për këtë proces. Tani flasim për motin që po mbretëron në Rusi, atje pritet që temperaturat të shkojnë deri në minus 25 gradë Celsius. Ky ftohtë ekstrem u ka vështirësuar jetesën rusëve, ndërkohë që autoritetet janë vendosur në gatishmëri. Fëtyrën po e mbron me dorë nga të ftohtit. Ecja në Bëracarin e Madh, që regjistroi temperaturën në minus 39 gradë, është vështirësuar për banorët e rajonit Rusisë, Bashkiria. I ftohti ekstrem është bëri pa përballueshëm edhe për makinat, përdorimi i të cilave është i nevojshëm në këtë kohë. Makina e shokut tim nuk po ndizet, andaj unë erdha për ta ndihmuar. Parashikuesit lokal të motit thonë se temperaturat do të ulën deri në minus 45 gradë Celsius, teksa një ftohtë i tillë në këtë rajon rus nuk është regjistruar më parë. Temperatura në një stacion meteorologjik ra në minus 39.1 gradë Celsius. Rekordi më parshëm ishte minus 37.6 gradë Celsius në vitin 1974. Autoritetet tashmë janë vënë në gjendje gatishmërie për të siguruar furnizime urgjente. Është siguruar gatishmëria plotë e ekipeve të riparimit, pajisjeve speciale, automjeteve, duke eliminuar incidentet e mundshme në kushtet e temperaturave të ulta. Temperaturat kanë pësuar një ulje drastike, pothuajse në të gjithë territorin e Rusisë që nga java e kaluar. Rusia aktualisht është duke vazhduar edhe luftën në Ukrainë. Autoritetet ruse kanë njoftuar për hetime paralele penale kundër një aktori dhe një filantropisti që ishin kritik të luftës në Ukrainë në mes të një goditje gjithëpërfshirëse ndaj disidencës. Komiteti Hetimor i Rusisë tha në një deklaratë se urdhëroi nisjen e një çështje penale kundër aktorit rus të filmit dhe teatrit Artur Smolinanov, i cili u largua nga vendi pasi forcat e Moskës pushtuan Ukrainën dhe foli vazhdimisht kundër luftës. Filantropisti i shquar Boris Zimin, i cili financoi disa media të pavarura ruse, si dhe projektet e liderit të burgosur të opozitës Aleksej Navalni, u vendos në një listë ndërkombëtare të më të kërkuarve për akuzat e mashtrimit nga Rusia. Ky ishte edhe lajmi i fundit për këtë edicion, e sigurisht i radhës i rregullt u pret në ora 15:00.